Ku dërke qike do me marrë në qafë aj farë majmuni, veç e pruni e la këtë. Po të veç e pruni e ngoju qikën për vete u dalë, nuk e di njeri as ku është. Oj Rifadi, a e ki gati që ta bukoj kunat se u vonu sila sot? Ka dale, bre, ka dale. Ka laj për juve ju i keni kry, tu i nimu njona tjetrës, mu kurkush s'po m'nimon, krejt vetë. Pa, nimoj se na dhe ty po të nimojna, kur po kena vakt, po dhe na najherë duhet me pushu. Hajde çonu, çonu ma shpejt, e birne ata bukë se që tash i vinë burrat n'odë e nuk durohen. O ka dalë bre nonë se që gati është. Gati është se gazepin e posh me këtë shporet e me ato drumë të njoma. Pse moj ti s'pi thu burrit tënd me t'i pru drutë sa sillet ai nalt e poshtë pa lidhje? Këqyrni more ju burrat e juve? Qa p'ju pengon burri jem juve? T'i bëj kunat, burri jem mas pari sa herë jem në magje, mi bjen drutë që të mi len të shporeti. Edhe sa mija jam valla. Veç ti dosh mi ra mas pak ati burrit tënd, se kërka nuk e ki. Oj gra, a p'i leni qëto fjale me pru bukën se plaku u hi mrena s'u durojka. Qe nonë veç edhe pak ka mejt, edhe e nxirrim. Shumë pak ka mejt. Pasha nonën mos vet mor i bie edhe tri katër ditë vjen Ramazani. A ju një drekë gjithë këtë zhurëm pe bani. Po ça doni me bo moj iftare syfyre. Nime non, a po na kallzon qysh me ninu? Se te na s'kena majt Ramazan kurr. As te na valla non. Ani, hajde bine bukën mrena ungjme qëty, hojmë bukë, pimë çaj edhe ju kallzojmë qysh ninohet Ramazani.